80.000 metër katrorësh sipërfaqja me pyje që i ka kaluar Bashkisë Shkodër për administrim që në fillim të këtij viti, si pjesë e reformës së decentralizimit të kompetencave nga pushteti qendror. Është vlerësuar me përgjegjësi kjo çështje, pohon nën kryetari i bashkisë Arben Gjuraj, dhe janë zhvilluar shumë takime konsultative me specialistë të komunitetit dhe është realizuar edhe ngritja dy drejtorive. Puna më e rëndësishme do thosha që ka bërë bashkia ka qenë ngritja e saksisht e dy drejtorive, një drejtori që është në rrafsh le të themi planifikimit. Është drejtoria që merret do të merret me menaxhimin e pyjeve, por sigurisht do të ketë disa kompetenca tjera siç është administrimi i ujërave dhe mjedisi, po ashtu edhe një drejtori operative do thosh, a cila do të merret me realizimin e shërbimeve pyjore dhe bujqësore, e cila dhe është parashikuar, është ngritur, jemi në fazën e plotësimit, le të themi strukturës plot. Pa përmend këtu edhe një pjesë stafi e cila në kuadrin e delegimit të kompetencave është atashuar nga stafi ekzistues që kishin drejtoritë më pashme që kanë administruar këtë kompetencë. Mund të ecej shumë më shpejt, por ligji për pyjet nuk është shoqëruar akoma me aktet nënligjore dhe vendimet e qeverisë që detajojnë mënyrën e administrimit të sipërfaqes pyjore nga njësitë vendore. Jo të gjitha aktet nënligjore kanë dalë, për cilat ne kemi shumë nevojë, mirë po Bashkia Shkodër është e gatshme dhe po pret daljen e gjitha akteve nënligjore që do dalin sigurisht nga Ministritë e Lindjes, nga qeveria. Po nga ana tjetër, ne kemi bërë gati, nëse mund të them, gjithë anën dokumentare, gjitha procedurat për të administruar këtë përgjegjësi ashtu siç e kërkon ligji. Por pavarësisht këtyre mangësive, po merren masa për periudhën e verës që pyet të mbrohen nga zjarret. Një ndër planet më të rëndësishme që ne kemi përfunduar dhe është gati për miratim është një plan për mbrojtjen e pyjeve nga zjarri dhe dëmtime të tjera. Në fakt, po ashtu edhe një sër marrëveshjesh tjera, të cilat po i bëjmë gati, janë disa marrëveshje apo dhe akte që parashikojnë ngritjen e grupeve të sinjalizimit, po edhe të mbrojtjes nga dëmtimi, kryesisht nga zjarret apo edhe shkaqe tjera të pyjeve. Ndërkohë, një kërkesë mbetet ajo për caktimin e sipërfaqeve pyjore që do të shfrytëzojnë banorët e zonave për dru zjarri me qëllim shfrytëzimi të jetë i kontrolluar dhe të zbatohet me korrekci. Moratoriumi i pyjeve.